Gjensil, me anamërzit e pak se unë së bashku me Besmir Nenajn, po me ndonë të vinim Kolonjë, të djelën bas transmitimit, drejt për drejt, përfundimit transmitimit, por ti na the që hotelet janë zënë, kështu që unë me Besmir nuk po vim Kolonjë. Për këtë fest ndoshtë do vinë një moment tjetër. Nuk ka gjë më të bukur, më lejo të them diçka, nuk ka gjë më të bukur, jo sepse jam nga Kolonja, unë fakt jetoj në Korçë, po origjinën e kam kolonjare, jo sepse dua atë vend, po më lejo të them që unë jam i sigurt që ty dhe Best Nenajt ju ka dalë nga qefi hotelet dhe bujtinat, kështu që një çadër për ju e sigurojmë, okay. Natyrën buz Gramozit, freskia është më freskët se kudo, kështu që jo vetëm ju, për të gjithë ka ende vende, të gjithë mund të rezervojnë, por jo vetëm, të gjithë mund të marrin një çadër me vete nën freskinë e Kolonjës, okay. Nuk ftohen, kjo është e sigurt, sepse ngrohtësia e Kolonjarëve nuk të lasin. Okej, okay, do të diskutojmë të variantin e çadrës bashkë me Besën. Faleminderit shumë Gjensil, duroj punë të mbarë dhe qëndrim të këndshëm aty në Buz Gjolit në Pogradec, Kamzeli. Faleminderit shumë.